Alianca për Shqiptare tende në Udhkryq, në partinë Arben Taravari dhe të vendoset në këtë fundjavë si do të garohet në zgjedhjet parlamentare, i pyetur se çfarë mesazhi ka marrë nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryetari i AS-s Arben Taravari tha se kërkesa e vetme e tyre ka qenë qëndrimi në rrugën integruese të vendit. Me zotri Kurtin dhe zotri Ramën i biseduam çështjet aktuale politike në gjitha shtetet, po edhe në rajonin. Kryesisht tema ishte si Maqedonia të lëvizën dhe të mban orientimin europian, respektivisht edhe Kosova dhe Shqipëria e mbajnë këtë vijë as që diskutohet, kështu që mund të them se biseda ka qenë shumë konstruktive dhe kemi biseduar kryesisht në këtë drejtim, si të ketë bashkëpunim më të mirë ndërmjet shteteve të rajonit, si duhet të pozicionohen partitë politike shqiptare në këtë periudhë të vështirë. Çdo herë të gjitha partitë politike shqiptare pa përjashtim kanë qenë për orientimin evropian të shtetit dhe unë nuk di s'paku se një parti politike shqiptare në Maqedoni nuk është pro këti orientimit të shtetit. Taravari thotë se secili do njeri në parti që mendon ndryshe nga vendimi që do të merret në kuvent, që pritet të mbahet deri në fund të kësaj jave, është i lirë që të del nga partia dhe të bashkangjitet ndonjë subjekti apo koalicioni tjetër. Unë se besoj, po e dini si, partitë politike mund të ketë lëvizje, njerëz që mendojnë ndryshe, ka pas vazhdimisht dikush ka hyk, dikush ka dal, kështu që unë mendoj se do të respektohen vendimet e organeve partiake, kështu që nëse ka dikush që e shef më ndryshe se sa vendimi i organeve partijake, s'kemi çfarë bëjmë. Së shpeti po se më afatet kalojnë, unë besoj se javën e ardhshme ne do të kemi një vendim. Por kuvendi mund të sjellë një vendim tjetër që bashku duhet ta sjellim. A kryesia këtë kemi thënë, nuk e kemi shef, s'ka pas funksionari i Aliancës për Shqiptarë që s'ka thënë se kemi një vendim prej para 3-4 muajsh ku kemi thënë se zgjedhje shkojmë vetë, por do të shohim rrethanat. I dëgjojmë edhe rekomandimet, po në fund në kuvent sillet vendimi definitiv, mund të jetë i njëjti, po mund të jetë edhe i ndryshë, varësisht prej kuvendarëve. Për ndikimin e vetëvendosjes në Maqedoninë të Veriut, Taravari thotë se partia Albin Kurtit nuk është regjistruar si subjekt politik në Maqedoni dhe se ndikime nga politikanët shqiptarë të Kosovës dhe të Shqipërisë ka pasur në çdo cikël zgjedhor të Maqedonisë së Veriut. Lëvizja vetëvendosje nuk është e regjistruar në Maqedoni, por se partit politike të Kosovës dhe Shqipëris kanë lobuar për partit të ndryshme, kjo është e pakontestushme. Ju e dini 2008-ën, plot politikan të Kosovës, loboishin për një partit politike. 2020-ën vetë vendosja në kanë dimuneve, ju e dini këtë, në vitin 2020-ën, tash nuk e di, zotri Kurtin duhet ta pysni, si e kaj, vizionin e ti. Taravari thot se partia e ti nuk do të bëj koalicion qoft para apo pas zgjedhor, mas një parti që nuk i mbështet ndryshimet kushtetuese dhe procesin eurointegrues të vendit. Ai nuk përjashton mundësin që VMRO DPMNE-ja të mbetet pa partner koalicioni, nëse nuk ndryshon qëndrim në lidhje me futjen e bulgarve në kushtetut dhe procesin eurointegrues të vendit.